për të kthyer në Amerikë, në Shtetet Bashkuara tani nuk bëhet më fjalë fare, apo jo? A dhe mund të kthehem në një far, po nuk e di fiks, po në një periudh e kam menduar, por për momentin po. Po duhet me Genarin ndoshta, ë? Të shkoni bashkë. Po, nëse pranon. Se janë zili pse të vështira. Vërtet, por më anash një problem për të ardhmen ose një situatë që duaj mendojmë pak më vonë. Të dy bashkë. Kështu që ende për të përcaktuar shumë gjëra, po është rëndësishme që t'jeni bashkë, se nga shkoni pasaj të dy bashkë rruga e jetës nga nuk të çon, por kur dashuria është e fortë, ë, gjithë udhëtimi dhe rrugtimi bëhet shumë i bukur. Është vërtet. Të ka dhënë ndonjë këshill zonja Topalli në lidhje me marrëdhënien me Genarin, me djalin e saj? Jo, nuk ajo nuk ndërhyn. Shumë thjesht ajo gjithmonë thotë që veç t'jeni ju të lumtur, edhe kaq, më thënë nuk është si ndërhyn në marrëdhënien tonë, por është shumë pozitive. Kaq. Fakti që jeni nga Shkodra, unë besoj që duke qenë të dy nga Shkodra me origjinë, është një gjë më shumë që ju mban të lidhur bashk, si thua? Po, domethënë po, nuk është si unë e shoh kështu që nëse jemi nga një qytet të lidh më shumë, edhe po, por nuk kam jetuar kur në Shkodër. Gjithashtu Genari ka lindur në Shkodër, por ka ikë në një moshë shumë të vogël. So, pa tjetër që është një gjë shumë e këndshme edhe është e lezetshme kur them që jena të dy nga Shkodra, por nuk e di çfarë them, nuk është si ishte një faktor shumë i madh për lidhjen tonë. Shkoni bashkë në Shkodër, keni vajtur? Po, po, shpesh. Ishim para një jave në Shkodër. Kur i shohim besoj shkodranët, ëh, duke të njohur ty edhe Genarin, ndoshta e njohin, patjetër besoj se kanë parë në portale, por që ti je më e njohura, ëh, personazhi më i famshëm në çift, apo jo? Nuk e di, është pak tani. Flas nga portreti si i marr, sepse ti je ajo që ke dalë shpesh në ekran. Po, do të thonë njerëzit ndonjëherë më thonë që më njohin mua, ndonjëherë njohin Genarin, so është e këndshme edhe kjo. Si të qytetit që e kanë ato, si u kanë të dyve në fakt, pa diskutim.